Resort që do të ndikoj shumë edhe në zbatimin e planit të Frankfurt. Pra, në rast se do të përdoret kjo, nëse mund të themi karrota ekonomike, pra për të dy shtetet. Jo që do të përdoret, por është pjesë e marrëveshjes. Mm-hmm. Është diçka që është premtuar në sipas planit franco-gjerman që mori mbështetjen e fortë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, që nga presidenti Biden dhe tek sekretari Blinken. Andaj unë mendoj që tashmë edhe në aspektin e investimeve që janë premtuar edhe në Kosovë, por edhe në Serbi, duket që edhe këto komponente janë aktivizuar dhe natyrisht është sfida për cilin foli edhe zotrim, është sfida e asociacionit. Ne po shpresojmë që do dalim nga kjo problematik momentale, pasi që Kosova tashme është në avantaj në këtë proces, sepse ishte gashme edhe në orë të ofroj draft statutin për asociacionin, e pashtu edhe në takimin e fundin e Brusel Kosova eci edhe me tutje, propozoi edhe parimet, e pashtu nxori edhe një model evropian. Dy draft statute janë aktualisht në tavolina, jo ekipit menaxhues dhe kjo që i ka propozuar kryeministri. Kryeministri ka propozuar parime se si do dukej asociacioni dhe ka prezentuar një model evropian, që është modeli kroat, për shkak se i ka shpjeguar kryeministit ato arsyet për shkak është marrë dhe natyrisht është në kuadër të atij diskursit politik të Bashkimit Evropian që janë për një model evropian. Dhe natyrisht Kosova bëri hapin para dhe ofroi modelin evropian kroat që ka shumë gjajshmëri, jo vetëm politike, por edhe juridike, sepse ne kemi jetuar dikur në një federatë kosovare. Duhet të pasojmë vetëm një çështje. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, zoti Borrell, deklaroi që draft statuti i propozuar prej ekipit menaxhues tha që është një piknisje për zbatimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. I njëjti sipas kryeministrit Albin Kurtit është antikushtetues dhe është një lista serbe brenda shtetit të Kosovës, derisa kemi këtyre ditëve dhe deklarimin e kryeparlamentarit Glau. Konjusa që nëse asociacioni nuk do të jetë brenda kushtetutës së Kosovës, ose si piknisje të ketë kushtetutën e Kosovës, atëherë Kosova s'ka shka lyp në dialog. Ai dokument është null, është i pa vlefshëm sepse ka dalë në kundështit të plota me kushtetutën dhe jo vetëm me kushtetutën, por edhe me mandatin që ka pas ajo ekip menaxhues dhe për këtë arsye mori vendimin e merituar nga ministri i pushtetit lokal zotri Krasniqi. Domethënë, ekipa doli nga përgjësia sepse draft statuti është kërkuar të jetë në harmoni të plot me marrëveshjen e vitit 2013 dhe marrëveshjen e vitit 2015 dhe më pasaj kemi edhe akt gjykimin e gjykatës kushtetuese që është pjesë integrale e pikës 10 në kuadër të planit franco-gjerman ku palët janë zotuar që do të zbatojnë të gjitha obligimet që kanë dalur nga dialogu i Bruxellit. Tash, Bruxelli në këtë rast gjithmonë si lehtësues e luan ndërmjetësin dhe punon shumë që mos të tensionoj palët duke provokuar ose duke nxjerr çështje që mund të acarojnë. Për Kosovën kryesore është që dokumenti është antikushtetues.